Akademikët e Universitetit të Tiranës u shprehën kundër draftit arsimit të lartë dhe paralajmëruan grevë në rast se ky do të ishte dokumenti përfundimtar i kësaj reforme. Qëndrimi u bëi ditur në forumin për liritë akademike dhe autonominë universitare. Duke shprehur të gjithë kritikat në forum, Mark Marku tha se ministria është tallur me universitetet dhe për këtë arsye kundërpërgjigje akademikëve shkon deri në grevë në muajin shkurt. Kemi vendosur që të përgjigjemi ndryshe. Presim që drafti i ri i projektit të dalë dhe në momentin që del, nëse vazhdon përpjekja për të cënuar liritë akademike dhe autonominë universitare, ne pasaj do të përgjigjemi me gjitha mjetet demokratike që ne kemi në dispozicion dhe që lejon Konstituta, deri në grevë. Ndërsa sociologu Sydi Dervishi mendon se agjencitë e ngritura në këtë draft nuk janë gjë tjetër veçse një kontroll i qeverisë ndaj universiteteve. Një mask për të mbuluar ushtrimin e pushtetit nga qeveria. Me keqardhje them që aty më shumë këtë ligj duke sigurisht bërë për arsimin universitari jo publik. Ndërsa Agron Gjekmarkaj, tha se akademikët duhet të bëhen bashkë për të kaos të rëndësishëm. Ta fakti që jemi mbledhur këtu është e nevojshme që të bashkohemi gjithë bashkë një kaos për të mbrojtur universitetin i cili po shndrohet gati në një lloj shtojcë administratës. Në këtë tryezë vijuan argumentet se qeveria nuk po i sheh universitetet si pasuri kombëtare e deri tek financimi i 25 viteve të fundit. Në fakt ata të cilët e kanë hartuar për së dyti ose këtë draft që na ka ardhur, ose nuk e njohin fare arsimin publik, ose janë njerëz të cilët nuk e kanë marrë në konsiderat që arsimi publik në Shqipëri është një pasuri kombëtare. Shteti shqiptar ka të paktën 5 vite që nuk mbulon as rrogat. Pra nëse rrogat e Universitetit Shqiptar janë 12 muaj, shteti dal nga dal këto 5 vitet e fundit. Natyrisht që nuk rrit rrogat. Atëherë në momentin që shteti nuk merr përgjegjësinë për financimin e universiteteve, me çfarë të drejtë kërkon rritjen e cilësisë? Pedagogët e Universitetit të Tiranës nuk u morën gjerësisht me përmbajtjen e draftit, sepse si thënë ata i kanë përcjellur rekomandimet 6 muaj më herët, dhe si drafti përfundimtar nuk ka asnjë lloj reflektimi të punës tyre.